të ndryshme, me shumë protagonist të institucioneve, protagonist të luftës, si e pa gjithë ditë. Po, një ditë e ngjeshur me takime shumë të rëndësishme, me njerëz që kanë dhënë për Kosovën vazhdimisht. Filluam që me Basen Rifat para ditë, kam vyen mendime, e takuam me pastaj takuam Daud Aradinan, edhe këtë unë era parë që e takonja dhe ishte një personalitet dhe këtë në fushën e ushtrisë. Dhe ajo përmbyllja ishte... Lutfi Naziri, po, ashtu nga Lidhja Demokratike, Lutfi Po, Naziri. Lutfi, po. Edhe përmbyllja me presidentin. Me presidentin, Vjosa Osmani, që këmbyllën disa mendime që shpresojmë që do të realizohen. Edhe respektoj jashtë mase për edhe për njohë që kishte edhe jo në pushën e pregatitjeve tona, nuk kishte një gjë. Kishte njohuri, si më thënë, e dinte këtë dhe kishte njohuri për to. Edhe e na përgëzoi në për aq sa kemi dhënë ne si mas kontributit të atyre kohërave. Dhe jemi të kënaqur që u përmbyll kjo ditë me vlerësime reciproke, domethënë. Ka që kisha si po. Zotia Abazi, për ju e si ishte dita? Është një ditë që nuk do harohet kollaj, sepse timi të sinqirt e nisëm në një tubim që organizua dje tek familja Jasharaj me zbulimin e dy busteve të familjes dhe po përmbyllim me një takim me kreun e shtetit, çka tregon që ne po kthehemi në Tiranë të mbushur tashmë, që ajo që ka ndodhur 33 vjet më parë do të gjej vendin e merituar në historinë e Shqipërisë. Megjithatë nuk është harruar, apo po i bie që tani edhe institucionalisht, ndoshta pak me vonesë, por gjithsesi është duke gjetur në një mbështetje edhe institucionale në Kosovë, edhe tek protagonistët e luftës. Ndaj pendimit të plotësuar dhe thash, po kthehemi në Tiranë të plotësuar që do të realizohet çka ajo është bërë dhe do të mbetet në kujtesën e Shqiptarisë si një gur themeli që ka ndodhur në ato vite që Shqipëria po niste tranzicionin, kurse Kosova përlëngonte në zgjedhjen e satrapit sërb. Në kushtet të tilla mbetemi besim plot dhe duke ju falendëruar juve për këtë guid që bët, që nxorët në pah kaq vlera të asaj kohë që ka ndodhur, dhe themi që se cili nga ne duhet të bëjmë atë që në takon, ju të medias për te falendrimive që keni nga ne, keni dhe vlerësimet edhe të Shqiptarisë që duhet përcilni ato gjëra që kanë ndodhur vitën e parë. Absolutisht po. Zotimi, si tani në përmbyllje të këtij emisioni shumë të veçantë, të bashkëbisedimit të cilin po e realizojmë nga Prekazi e në Prishtinë. Dua t'ju pyes për të rikthyer shumë vitën kohë, gjatë atyre 90-91 etutje, gjatë ushtrimeve të para, por edhe të dyta. Tani kur e shihni çfarë ka ndodhur dhe cili ka qenë rezultati, dhe kur e ktheni veten në atë periudhë kohore, a keni menduar se do vi dita deri këtu, që shqiptarët Kosovë të jetojnë të lirë, të krijojnë një institucione, edhe që ajo vepër e juaja të nderohet, të vlerësohet? Po. Sepse hapa sapi që nga viti 1991, të gjitha hapat ka qenë shumë pozitive, është rritur besimi nga njerëzit. Dhe këto që përshkruam sot nuk janë rastësore, po janë arritur hap pas hapi dhe do t'i shërbejnë shumë të ardhmes. Absolutisht. Këtë besim kam. Po ju do t'ja pasi? Pyetja është pak kështu në shumë dimensione. Ju kuptoj, në ato vite që ne po evokojmë sot, gjëra që po themi, nuk mund ta mendonin që do vinim një ditë kaq serbes në mes të Prishtinës, të nisim nga Prekazi dhe të mbyllnim një takim të tillë. Por fal leadershipit kohë pas kohë që ka ardhur duke u maturuar, fal edhe partnerëve strategjik, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Evropës, të cilët e mësuan më në fund se Shqiptaria po luan në një pjesë të vetes që ishte në Kosovë dhe u bën bashkë me ne për të na parë edhe dielli në ditën më të bukur që themi sot. Ju faleminderit, ndaj u thash. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti Abaz, faleminderit shumë zoti Mici, dhe ka qenë një klasi e veçantë e një organizimi besoj të veçantë, të cilën kemi bërë ose jemi përpjekur ta bëjmë.